kërkon vazhdimisht që me shëru që traumën që e ka. Këtë vit e ka kështu mirë, do me thonë, nuk është që e ka keq, dhe këtë vit po dhe vitet në vazhdim, do me thonë, e ka shumë let me shëru pjesën e traumës. Okay. Se ka me pas shumë fat edhe te për shumë sukses ka me pas në aspektin e dashurisë. Kështu që deri tash që nuk e ka shëru, jo. Pri këti është e vërtet, po pri anës tjetër nuk është e vërtet. Ma shumë është strategji, shumë edhe nëse bëhet ndamja, ka me u bo prej sajnaj. Ndërsa ka pjesa e fitores, gjasat për me fitu dhe me qenë fitus, janë mes Luizit edhe Efit. Po qka është e çuditshme është që gjasat në bas të astrologjisë janë 50-50. Okej. Okay. Mund të zgjidhë një letër që mund na përcaktoj se cili prej të dyve mund ta fitoja, mund ta bëjmë këtë gjë? Mund ta bësh. Hajde. O po e sqarojmë këtë dilemë ne ose nuk ikim që këtu sot, po. Do më thënë këtë letër po do e nxjerr për cilin banor? Për Luizën. Në rregull. Nxjerrim edhe një letër për Efin. Efin. Efe. Dhe me thëmë, Luizi e ka fitore në dorë. Okej. Okay. Falem derit. Edhe ti falem derit që more fatin e gjithve.